Are you thinking correctly when it comes to your life? In other words, do you have a proper perspective, God's perspective, in order that you make right decisions and that you behave properly? Apo mendoni si duhet për sa i përket jetës tuaj? Me fjalë të tjera, a keni këndvështrimin e duhur, këndvështrimin e Perëndisë në mënyrë që të merrni vendimet të duhura dhe që të silleni siç duhet? Vetëm kur i kuptoni gjërat nga këndvështrimi i Perëndisë, ju do të silleni në mënyrën e duhur dhe në fund do të përmbushet qëllimi që ka Perëndia për jetën tuaj. Më lejoni t'ju bëj një pyetje tjetër. A e dini se cili është qëllimi i Perëndisë për jetën tuaj? E po, këtë do ta shohim në pasazhin e sotëm nga shkrimi. Pasi e kemi sqaruar këtë, le të marrim Biblën dhe të shohim së bashku në librin e Romakëve kapitulli 15. Libri i Romakëve kapitulli 15. Pra në vargun e parë do të shohim dy grupe njerëzish për të cilët diskutohet aty. Tani, shpesh herë përkthimi që kemi i cilëson këto dy grupe si ata që janë të fortë dhe ata që janë të dobët. Por nëse e shohim me kujdes fjalën e përdorur në gjuhën origjinale, kuptojmë se kjo ka të bëjë më shumë me ata që munden, ata që kanë mundësi dhe ata që nuk munden, ata që nuk mund të bëjnë diçka. Dhe kjo në të vërtetë është e lidhur me pjekurinë, me të qenit i pjekur shpirtërisht, që të rriteni në besim, që mund ta bëni. Dhe Pali do të na jap disa udhëzime shumë të rëndësishme, udhëzime që përputhen me zbulesën e ligjit. Tani, Pali, duke qenë hebre, duke qenë farise, e njihte shumë mirë Torën. Dhe ai e kuptonte se çfarë zbulonte ligji i Perëndisë dhe mirësinë e ligjit të Perëndisë, në mënyrë që ne të përmbushim synimin se pse Perëndia na krijoi dhe se pse Mesia na shpëtoi. Pasi e kemi sqaruar këtë, le të shohim vargun e parë. Romakëve kapitulli 15 vargu 1. Këtu lexojmë: Edhe ne, që jemi të fortë, duhet të... Pra ai po u flet atyre, që ka mundësi që Bibla që keni t'i quaj ata që janë të fortë, duhet të... Dhe pastaj na tregon se çfarë duhet të bëjnë ata. Dhe për të bërë atë që duhet të bëjmë, duhet që të mendojmë siç duhet. Dhe ai do të na i tregojë pikpamjen e duhur, në mënyrë që të shohim gjërat siç duhet, dhe të dimë se çfarë duhet të bëjmë dhe të dimë qëllimin që duam të përmbushim. And it speaks about what we ought to be doing. And to do what we ought to be doing requires that we think properly. And he's going to give us that right perspective so that we can see things properly and know what we should be doing and the objective that we want to fulfill. Again, verse 1. Jemi sërish në vargun e parë. Edhe ne që jemi të fortë, duhet të mbajmë dobësitë e atyre që janë të dobët. Që do të thotë se ka njerëz që janë të dobët, ka njerëz që nuk e kanë të mundur, njerëz që u mungon diçka dhe ne duhet të mbajmë. Çfarë kuptimi ka fjala të mbajmë? Do të thotë të mbështesim, të ndihmojmë, ose që mbase është më e rëndësishmja, ne duhet të plotësojmë atë që u mungon atyre. Jo sepse ata janë rebel, jo sepse ata nuk e duan Perëndin, por ata duhet të rriten. Siç do ta shohim pas pak, ata duhet të inkurajohen. Prandaj, në vend që t'i lëmë një anë dhe të qortojmë që nuk munden të bëjnë dot atë që duhet të bëjnë, ne jemi thirrur që të mbajmë dhe të durojmë pamjeftueshmëritë e tyre. Dhe jo vetëm që t'i durojmë, por edhe t'i ndihmojmë, që të përdorim situatat e tyre për t'i ndihmuar që të rriten dhe të maturohen, në mënyrë që në fund të përmbushet synimi. Put up with their inadequacies and not just put up with, but assist them. Use that situation to help grow and mature them so that in the end, the objective is fulfilled. So, verse 1. Pra, vargu i parë, edhe ne që jemi të fortë, duhet të mbajmë dobësitë e atyre që janë të dobët. Tani vini re fundin e vargut të parë, dhe jo t'i pëlqejmë vetes. Kjo është e rëndësishme, sepse në pasazh kjo është e theksuar. Kjo po na theksohet ne, dhe jo t'i pëlqejmë vetes. Pra nuk ka lidhje me mua, nuk ka të bëjë me faktin nëse po plotësohen ato që dua unë, apo plotësohen nevojat e mia si njeri dhe që njerëzit të më shohin ashtu siç dua unë. Asnjëra prej këtyre nuk është synimi që ka Perëndia për ju. Nuk ka të bëjë me ju. Prandaj na thot, dhe jo t'i pëlqejmë vetes. Vargu i dytë. Secili nga ne, vini re se çfarë na thot, le t'i pëlqejë të afërmit. Këtu kemi një lidhje me Torën. Kemi mësuar shumë herë, siç e kam thënë gjatë studimit mbi librin e Romakëve, se themeli i ligjit, mesazhi kryesor i ligjit është që ta duam të afërmin ton, por si vetveten. Pali e thot këtë edhe te Galatasve. E gjithë Tora e përmbledhur në një deklaratë. Duajini të afërmin tuaj, por si vetveten.
Kjo përputhet me atë që sapo mësua, që nuk ka lidhje me mua. Nuk jam këtu për të kënaqur veten, por dua që të bëj gjërat në dritën e nevojave që ka i afërmi im. Për këtë po flet Pali këtu. Pra theksohet i afërmi. Le t'i pëlqejmë të afërmit. Dhe si e bëjmë këtë? Për të mirë. Tani, çfarë do të thotë kjo, për të mirë? E po, e kemi mësuar shumë herë se fjala e mirë është e lidhur me vullnetin e Perëndis. Pra, ne duhet të sillemi në një mënyrë që sjell përmbushjen e vullnetit të Perëndis në jetën e atij njeriu. Që ai të përmbush qëllimin, që ai të ecë në atë mënyrë që e përmbush qëllimin e Perëndis për të. Pra lexojmë për të mirë, për vullnetin e Perëndis dhe kjo është e rëndësishme, për ndërtim. Kjo do të thotë se këto dy gjëra janë të lidhura bashkë. Ne duhet të shqetësohemi që të kemi një ndikim për ndërtim në jetën e të tjerëve, në mënyrë që e mira, që është vullneti Perëndis, të mund të përmbushet në jetën e atij njeriu, që ai të rritet dhe pjekuria e tij të jetë më e madhe. Pse? Sepse dikur ai e ka patur të pamundur. Nuk ka mundur të bëjë diçka. Ne duhet ta ndryshojmë këtë dhe të sigurohemi që ai të mundet, që ai të bëhet ashtu siç na thot në përkthime të tjera të Biblës, i fortë, që ai të jetë një burim ndërtimi për të tjerët. Për këtë e ka fjalën Pali në këto dy vargje. To edification. Now that means this. These two things go together. We need to be concerned about being an edifying influence in the life of others, so that good, that is the will of God, can be accomplished in that person's life. They grow and the maturity is greater. Why? Well, they were ones that were incapable, unable to do things. We want to change that and make sure that they're able, that they become, as it says in other Bibles, strong ones, so that they can be a source of edification for others. This is what Paul is speaking about in these first two verses. Look at verse 3. Le të shohim vargun 3. Në vargun e 3 shohim një shembull. Jo thjesht një shembull, por shembullin kryesor. Pse? Sepse lidhet me Mesian ton, Jezusin. Dhe cilat janë gjërat që duhet të shohim për Mesian? Është që zakonisht kjo sidomos është e vërtet në Ungjil, se kur flitet për Krishtin, do të flitet në një nga dy mënyra. Do të theksohet se ai është biri i Perëndis, ose biri i njeriut, ose do të theksohet natyra e tij hyjnore, biri i Perëndis, ose natyra e tij njerëzore, biri i njeriut. Dhe kur theksohet natyra e tij njerëzore, atëherë na mësohet se ai është një shembull për ne. Dhe pikërisht këtë shohim në vargun 3. Jo thjesht një shembull, por shembulli i përsosur. Vargu 3. Sepse edhe Krishti nuk i pëlqeu vetes së tij. Kjo na theksohet, nuk i pëlqeu vetes së tij. Ai nuk erdhi për këtë. Por na thuhet, por sikurse është shkruar, e përsëris se më pëlqen kjo. Sepse shohim her pas here se qëllimi i Mesias është që të përmbush fjalën e Perëndis. Mbani mend që ai është një shembull për ne. Pra, për çfarë duhet jemi të shqetësuar? Për fjalën e Perëndis. Që të jetojë në atë mënyrë, që besoj se është e drejtë, që të mund të jetojë me drejtësi, në mënyrë që të përmbush vullnetin e Perëndis. Ky është synimi për të gjithë njerëzit. Por kur e bëjmë këtë, kemi një synim edhe më të madh. Dhe te kjo do të vim pas pak. Por le të shohim sërish vargun. Por sikurse është shkruar, sharjet e atyre që të shanin ty ranë mbi mua. Që do të thotë se do të ketë njerëz që duan të na qortojnë. Dhe këto qortime ranë mbi mua, thot Mesia. Pra ranë mbi Mesian. Ai i mori mbi veten ato sharje. Ai i mori turpin. Kjo ka disa nënkuptime të rëndësishme, sepse shpesh herë jemi aq të shqetësuar për njerëzit, e di, ai nuk më respektoi. Ajo nuk më respektoi. Nuk kemi pse të shqetësohemi për këto, as pak. Pse? Sepse shkrimi na thotë se të gjitha këto sharje i mori Mesia. Ai i mori mbi vete. Që ne të mos shqetësohemi për këtë, duke u përpjekur që të justifikojmë veten, duke u përpjekur që ta prezantojmë veten me qëllimin për t'i bërë përshtypje njerëzve. Jo, ne duhet të kemi në mendje mbretërinë. Dhe për shkak se kemi në mendje mbretërinë, kemi një këndvështrim të ndryshëm. Dhe për këtë do të flasim më shumë pas pak. Because oftentimes we are so concerned about people. You know, he disrespected me, she disrespected me. We don't have to be concerned with that at all. Why? What this scripture is saying is, all that disrespect, Messiah took. He took upon himself so that we don't have to be concerned about that. Trying to justify ourselves, trying to present ourselves in light of something to impress people. No. We need to be kingdom-minded.
And because we're kingdom-minded, we have a different perspective, and we'll talk more about that in a moment. Look, if you would, to verse 4. Le të shohim pak vargun 4. Sepse të gjitha gjërat që u shkruan në të kaluarën, çfarëdo që është shkruar në shkrim, ky është konteksti. U shkruan për mësimin ton. Tani, mësim me çfarë qëllimi? Në vend që të mendoni për veten, të mendoni për atë që po merrni apo që nuk po merrni, të mendoni që po ju respektojnë apo jo, për çfarë duhet të mendoni? Vini re se çfarë na thot këtu. Ja se çfarë është e rëndësishme, që me anë të këmbguljes dhe të ngushëllimit apo të ngulmimit, sido që ta përktheni këtë fjalë, që me anë të këmbguljes dhe ngushëllimit, dhe kjo fjalë mund të nënkuptojë inkurajimin të shkrimeve, të kemi, dëgjojeni këtë, të kemi shpresë. Duhet të kuptoni diçka. Kjo fjalë shpresë është një fjalë e mbretërisë. Në Bibël ka shumë fjalë që lidhen drejt për drejt me mbretërinë e Perëndisë. Shpresë është fjalë e mbretërisë sepse në mbretëri ka bekime. Në mbretëri ne do të marrim premtimet e Perëndisë. Mund të thoni, po Perëndia më bekon edhe në këtë botë. Po, na bekon, por këto bekime janë të gjitha të përkohshme, që do të thotë se do të mbarohen, do të zhduken dhe do të përfundojnë. Janë të përkohshme. Por bekimet që do të marrim në mbretëri do të jenë të përjetshme. Vini re kontekstin. Ktu na thuhet se ne duhet të këmbgulim ose të rezistojmë. Disa Bibla thonë se duhet të kemi durim. Nëse kemi durim, do të marrim inkurajime. Pse? Në mënyrë që si rezultati i fjalës së Perëndisë, ne të kemi shpresë. Shpresë ku? Në përvojën e mbretërisë. Dhe na thuhet se është një shpresë e sigurt, është e garantuar, sepse shpresa biblike gjithmonë i ka rënjët në premtimet e shkruara të Perëndisë. Why? So that we, as a result of God's word, we have hope. Hope in what? A kingdom experience. And it's a sure hope. It is guaranteed because biblical hope is always rooted in the written promises of God. And one of the greatest, the gospel. Because of the gospel, and God cannot lie. Dhe një nga më të mëdhat, shpresa më e madhe është Ungjilli. Për shkak të Ungjillit, te Perëndia nuk mund të gënjejë. Unë do të jem në mbretërinë e Perëndisë. Dhe aty ka bekime të përjetshme. Këtu duhet të përqendrohemi, dhe jo te kjo botë, as te gjërat që kam apo nuk kam. Për këtë arsye ne këmbgulim, sepse kemi shpresë për përvojën e mbretërisë, për bekimet e mbretërisë. Vargu 5. Dhe Perëndia e durimit, ose Perëndia i këmbguljes, Perëndia e ngulmimit dhe i ngushëllimit ju dhënë çfarë t'ju jap. Ju dhënë juve të keni po ato mendime njëri me tjetrin sipas, dhe këtu na jepet sërish shembulli i përsosur. Si pas Jezus Krishtit, Mesia Jeshuas. Pra, unë jam i thirrur që të mendoj ashtu siç mendon ai, që të këmbgul dhe të mposh gjërat e kësaj bote, sepse kam realitetin e mbretërisë. Kjo botë po vjen drejt fundit, dhe nëse nuk përfundon gjatë jetës time, atëherë jeta ime do të përfundojë në këtë botë. Dhe shpresa ime, edhe nëse tani, që unë jam 58 vjeç, dhe sipas statistikave maksimumi më kanë mbetur edhe 20 vjet, atëherë pse për këto 20 vjet do të lodhem për gjërat që mund të kem dhe nuk mund t'i kem. Kjo është marrëzi. Nuk jam i shqetësuar për këto 20 vjet apo më shumë që mund të më kenë mbetur këtu. Unë jam i shqetësuar për përjetësinë. Çfarë janë 20 vjet krahasuar me gjithë përjetësinë? Ky është mesazhi që Pali po na përçon. Dhe Perëndia i durimit dhe i ngushëllimit ju dhënë juve të keni po ato mendime njëri me tjetrin, sipas Jezus Krishtit. That Paul is conveying. So the God of perseverance and comfort, he would give to you that same way to think for one another according to Messiah Yeshua. Verse 6. In order that Vargu 6. Që me dhe pastaj na shfaqen dy fjalë. Një fjalë që nënkupton pasionin ose dëshirën. Dhe fjala greke homo, që përkthehet e njëjtë, pra që të kemi një dëshirë të njëjtë ose një dëshirë të ngjashme, që me një mendje të vetme dhe një gojë të vetme, çfarë bëjmë? Po, kuptoni që fola për synimin. Çfarë duhet të bëni? Për çfarë duhet jeni të interesuar? Çfarë doni që të arrini? Na i thot këtu se çfarë? Që të keni të njëjtin synim, të jeni të apasionuar për këtë, që me një mendje dhe të gjithë së bashku me një gojë, çfarë të bëni? Ta përlëvdoni Perëndin, atin e Perëndisë ton Jezus Krisht. Ky është synimi im në të gjitha rrethanat, që unë të përdorem që Perëndia të marrë lavdi. Ky është synimi ynë. Nuk ka rëndësi se çfarë kam apo nuk kam, çfarë humbas
apo çfarë marr. Asnjë nga këto nuk është e rëndësishme. Nuk ka rëndësi nëse më respektojnë apo nuk më respektojnë, më nderojnë apo nuk më nderojnë. Nuk ka rëndësi se çfarë bën njerëzit dhe se çfarë mendojnë ata për mua. Nëse në fund unë po sillem në një mënyrë që sjell lavdi Perëndis, ky është suksesi. Pra mos ta krahasojmë suksesin me sa të madhe kemi shtëpinë, sa të shtrenjtë kemi makinën, çfarë lloj rrobash veshim, a janë firmato apo jo, sa para kemi në llogarinë bankare, apo nëse kemi bërë shumë investime. Nuk është ky suksesi. Këto gjëra në vetvete nuk janë as të këqija dhe as të mira. Edhe ato mund të përdoren për lavdinë e Perëndis. Por ajo që është e rëndësishme është kjo. Apo sillem dhe apo bëj ato gjëra që japin lavdi atij, kjo është e rëndësishme. Doing those things that bring glory to him. That's what is important. Verse 7. Therefore, Vargu 7. Prandaj pranoni. Kështu duhet ta bëjmë. Kështu i japim lavdi atij. Prandaj me fjalë të tjera, në dritën e kësaj, prandaj pranoni njëri tjetrin, sikurse edhe Krishti na pranoi. Dhe versioni Textus Receptus thot ne, kurse versioni Nesi Allen e përkthen ju. Një ndryshim i vogël, por një ndryshim që duhet ta pranojmë. Këtu na thuhet se duhet ta pranojmë njëri tjetrin, ashtu si Krishti na ka pranuar ne, ose siç ju ka pranuar juve. Për çfarë? Për lavdinë e Perëndis. Ja se çfarë na thuhet. Ekziston një marrëdhënie e trashëguar mes përmbushjes së vullnetit të Perëndis dhe lavdisë së Perëndis. Mesia erdhi në këtë botë për një qëllim, për pajtimin, për të pajtuar njerëzimin mëkatar me një Perëndi të shenjtë. Dhe këtë vepër e bëri në mënyrë të përsosur. Dhe Perëndia e dëshmoi këtë vepër të përsosur duke e ringjallur atë prej së vdekurish. Dhe kur ne pajtohemi me Perëndin, që është përmbushja e vullnetit të tij në jetën tonë, kur ne bashkohemi me të dhe futemi në një marrëdhënie beslidhje me të, kjo i jep lavdi Perëndis. To God, that is, his will is fulfilled in our life. There's unity. We're in that covenant relationship. It brings glory to God. Verse 8. Vargu 8. Tani unë po ju them se Jezus Krishti u bë shërbëtor i të rrethprerëve. Cilët janë të rrethprerët? Populli hebre. Ai erdhi për të shërbyer popullit hebre, për të vërtetën e Perëndis. Pse? Për të vërtetuar premtimet e dhëna etërve. Kur flet për etrit, e ka fjalën për patriarkët, Abraham, Yitzhak dhe Jakov. Abrahamin, Isakun dhe Jakobin. Mesia erdhi sepse ishte një premtim që nga ijet e Abrahamit do të vinte një premtim. Ky premtim kaloi nga Abrahami tek Isaku, jo te Ismaeli. Dhe që nga Isaku kaloi te Jakobi, jo te Esau, dhe pastaj te bijtë e Jakobit. Kjo është rrethprerje. Është një rrethprerje që ungjillin duhet ta marrë dhe ta ndajë me botën, në mënyrë që qëllimet e Perëndis të mund të përmbushen. Pra, këtu po shohim Mesian. Ai u bë shërbëtor i Izraelit dhe në emër të së vërtetës së Perëndis, beslidhjes që u bë me Abrahamin, për të vërtetuar premtimet që u bën patriarkëve. Dhe çfarë do të sjellë kjo? Vini re se kemi një ndryshim të madh në vargun 9. Theksi në vargun 8 është rrethprerja e popullit hebre. Por përmes Izraelit, këtij kombi që do të lind nga jeta e Abrahamit, çfarë do të vi? Qëllimi dhe premtimi ishte që të gjithë kombet të mund të bekohen. Dhe për këtë do të flas tani. Le të shohim vargun 9. Dhe i pranoi kombet për mëshirë të vet. Kemi një marrëdhënie të trashëguar mes mëshirës dhe ungjillit. Ne marrim mëshirën e Perëndis. Mund ta themi në një mënyrë tjetër, ne marrim hirin e Perëndis përmes mesazhit të ungjillit. Dhe ky ungjill erdhi në këtë botë me anë të popullit hebre. Dhe prandaj na thot, dhe i pranoi kombet, ose jo hebrejt, sido që doni ta përktheni këtë, për mëshirë të vet. Çfarë prodhon kjo mëshirë? Që ta lavdrojmë Perëndin sikurse është shkruar. Gjithçka bëhet në mënyrë që Perëndia të përlëvdohet, sikurse është shkruar. Për këtë do të përlëvdoj. Folja është në njëjës dhe nënkupton Perëndin. Unë do të përlëvdoj, do të rrëfej ndër kombe dhe do t'i këndoj lavdrime emrit tënd. Kjo është marrë nga një psalm. Nëse shohim me kujdes në këtë pasazh, kuptojmë se po flitet se si në mënyrë profetike Perëndia do të përlëvdohet mes të rrethprerëve, Izraelit, popullit hebre dhe mes kombeve. Rendi është në fillim hebrejt dhe pastaj grekët, duke nënkuptuar jo hebrejt. Pra kemi një premtim të mrekullueshëm. Për këtë do të përlëvdoj ndër kombe dhe do t'i këndoj lavdrime emrit tënd. To glorify God just as it's been written.
It's always about God being glorified. Just as it's been written, on account of this, I will confess you, that's you singular to God, I will confess, acknowledge you among the nations, and your name I will sing. Now, this is from a psalm. We look here and we see in this scripture that is speaking here about how prophetically that God is going to be praised among the circumcision, Israel, the Jewish people, and among the nations. His order to the Jew first and also to the Greek, meaning the Gentile. So we have this wonderful promise of that your name I will sing and will confess you among the nations. Look now to verse 10. Tani le të shohim vargun 10. Kemi sërish të njëjtin koncept. Dhe përsëri ai thot: "Gëzohuni, o njerëz, në popullin e tij." Pra ajo që po na thot këtu është se qëllimi dhe mënyra se si përlëvdohet Perëndia është që njerëzimi, si hebrejt dhe jo hebrejt, si të rrethprerët dhe kombet, çfarë të bëjnë? Të gëzohen përpara Perëndisë. Le të shohim të gjithë vargun. Dhe përsëri ai thot: "Gëzohuni, o njerëz, me popullin e tij." Vargu 11. Dhe përsëri, lavdroni Zotin, të gjithë njerëzit, dhe le ta lavdojnë të gjithë popujt. Arsyeja pse na i thot këtë është se ajo që Perëndia do është që popujt ta përlavdojnë atë, ta adhurojnë atë, ta lavdojnë atë. Dhe ky duhet të jetë qëllimi ynë. Ne duhet të lutemi çdo ditë: Perëndi, më përdor në jetën e njerëzve të tjerë, që ata të mund të ndryshohen, që unë të mund të ndikoj tek ata që t'i jap nder dhe lavdi Perëndisë. Qofshin këta hebrej apo jo hebrej, nuk ka rëndësi. Perëndia do që i gjithë njerëzimi ta përlëvdojë atë. Dhe themeli për këtë është vërtet Mesia. Ai është burimi. Ajo që ai bëri dhe ajo që ai ka bërë për mua dhe për ju e bën të mundur që ne t'i ofrojmë përlëvdimet atij dhe që ai t'i marrë prej nesh. Tani le të shohim vargun 12. Na thuhet: "Dhe përsëri Isaia thot: Do të mbijë një filiz nga rrënjët e Jeseut." E ka fjalën për rrënjët e Jeseut, një referencë për Mesia. Do të mbijë një filiz nga rrënjët e Jeseut, dhe ai që ngrihet për të sunduar njerëzit. Kush do të sundojë mbi të gjithë kombet? Mesia. Kjo është rrënja e Jeshait, ose Jeseut në shqip. Vini re që na thotë se është ai që do të ngrihet. Do të ngrihet për të sunduar. Dhe kjo ringjallje gjithmonë është referencë për çfarë? Për mbretërinë. Dhe shohim që Mesia do të mbretërojë mbi këtë botë në mbretëri. A reference to Messiah. There will be the root of Jesse. And he says, this is the one I will raise up as a ruler of the nations. Now, who's going to rule over all nations? Messiah. This is this root of Yeshai, or Jesse in English. And notice he says, the one who is going to be raised up, rising up to rule. And this resurrection, always a reference to what? The kingdom. And we see that Messiah is going to rule over this world in the kingdom. Someone was sharing with me how Dikush po më tregonte se sa i zhgënjur ishte që nuk shihte drejtësi në këtë botë, që nuk shihte barazi në këtë botë, që nuk e shihte të drejtën në këtë botë. Është e vërtetë. Dhe më tha: "Po Perëndia është sovran?" Po, ai është sovran. Por ai ende nuk e ka vendosur sundimin e tij. Me fjalë të tjera, froni i tij që është në qiell nuk ka ardhur në këtë botë. Do të vijë kur të themelohet mbretëria e 1000 vjeçarit. Dhe që nga kjo mbretëri e 1000 vjeçarit do të shkojë në Jeruzalemin e ri, ku ai do të jetë përgjithmonë. Ashtu siç është gjithmonë, Zot mbi zotër. Por ende nuk ka filluar sundimi i tij këtu në këtë botë. Kjo është ajo që na mëson libri i Zbulesës për ngjarjet që duhet të ndodhin, që të vijë sundimi i Mesias. Pra, na thot, dhe ai që ngrihet për të sunduar njerëzit, kombet do të shpresojnë në të. Dhe kjo na kujton se shpresa jon është në Mesian. Dhe kjo shpresë nuk i afrohet vetëm popullit hebre, por edhe kujt? Edhe kombeve. Pra, kuptoni që Mesia erdhi për delet e humbura të shtëpisë së Izraelit, sepse ai e bën çdo gjë sipas planit të Perëndisë, sipas rendit të Perëndisë. Së pari u ngjilli për popullin hebre, dhe pastaj kalon nga Jeruzalemi, Judea, Samaria dhe deri në pjesët më të largëta të tokës, në mënyrë që të gjithë kombet të marrin të njëjtin shpëtim përmes besimit, përmes asaj që bëri Mesia në kryq. E po, le të shohim edhe një varg tjetër.
E mbyllim me vargun 12 ku na thuhet kombet do të shpresojnë në të. Upon that cross. Well, let's look at one more verse. We concluded with verse 12 where it says, upon him the nations they will hope. Verse 13, our last verse, where it says. Vargu 13. Vargu I fundit ku na thuhet, dhe Perëndia I shpresës, vinire se më herët ishte Perëndia I këmbënguljes, Perëndia I ngulmimit, Perëndia I durimit, Perëndia I ngushëllimit, dhe të gjitha këto që të mund të na sjell të shpresa. Dhe Perëndia I shpresës, çfarë do të bëj? Le t'ju mbush me çfarëdo gëzimi dhe paqe. Pra ne marrim gëzimin dhe paqen. Me këto ai do të na mbush, me anë të besimit. Pra ata që besojnë, që të keni mbushëlli në shpresë. Kjo është hera e tretë që përmendet shpresa. Dhe shpresa është një fjalë e mbretërisë. Dhe kur kemi shpresë në bekimet dhe në premtimet që gjenden në mbretëri, kjo do të ndryshojë mënyrën se si jetojmë unë dhe ju. Ne do të jetojmë një jetë që është vërtet për lëvdim. Lejoni ta them në një mënyrë tjetër. Një jetë që në të vërtetë I jep lavdi Perëndisë. It is going to change the way you and I live. We're going to live a life that's truly praiseworthy. Let me say it another way. A life that truly gives God glory. And then let's conclude the end of verse 13. Where he Dhe tani le ta mbyllim fundin e vargut 13, ku na thuhet, që të keni mbushëlli në shpresë, me anë të fuqisë së frymës së shenjtë. E dini që kam thënë shumë herë që fryma e shenjtë ka lidhje me rregullin e Perëndisë. Këtë bën ai. Kjo është shërbesa e tij, për të na sjellë në rregullin e Perëndisë. Dhe ajo që zbulojmë është se kur ne shpresojmë për gjërat e Perëndisë, jo për gjërat e kësaj bote, por për gjërat e mbretërisë, kjo do të çlirojë shërbesën e frymës së shenjtë në ne. Atë pa gëzim me zjarr, me anë të cilit ne vajosemi për të bërë gjërat e Perëndisë, dhe pajisemi për të bërë këto gjëra dhe për të bërë me sukses për lavdi të Perëndisë. E po, na mbaroi koha për këtë javë. Derisa të shihemi javën tjetër, Zoti ju bekoft. Përshëndetje nga Izraeli. Successfully to the glory of God. Well, I'm out of time until next week. May God bless you. Shalom from Israel.